Le t'ju prezantojmë një shembull në Scratch ku kemi marrë një rrjet koordinativ me ndarje të caktuar dhe kemi marrë dhe një sprite, pra një moll, dhe molla do marrë në mënyrë rastësore koordinatën e x-it dhe y-it. Shikoni, nëse do klikoj mbi flamur, ajo do marrë një koordinatë rastësore dhe do më kërkoj të vendos koordinatën e saj. Dhe meqense kjo nuk duket, se kam për full screen, po bëj edhe një herë, pra do bëj run, po klikoj mbi go, ja duhet gjej koordinatën e kësaj pike. Atëherë meqense kjo është në kuadratin e parë, i bëj koordinatat e saj janë koordinatat 4 me 4. Atëherë them x i 4, presje dhe y i 4. Në momentin që ajo del me sukses, ndryshon ngjyrën dhe shkon në një pozicion tjetër. Ndërkohë edhe këtu do duhet të vendosim koordinatën e saj, -6, 3. Shikoni që nëse unë e vendosa gabim, ajo nuk të lejon dhe kërkon që kur të kalosh në nivelin tjetër, duhet patjetër ta bësh saktë atë. Ndërkohë ne kemi vendosur një numër përsëritje që ti mund të tentosh. Pra kështu veprohet. Nëse do duhet të vendos këtë koordinatën e tjetër, pa i bie që të jetë -4 me 4. Okej. Tani le të tregojmë se si mund ta krijojmë këtë pamje. Do duhet që ne të bëjmë një new, le të fshi pjesën e sprite-it dhe tani le të vendos pjesën e background-it. Pjesa e background-it po marr një rrjet koordinativ të gatshëm, pra do marr pjesën dhe do më duhet të bëj tani boshtin e x-ave të y-it. Le të fshi background-in e parë. Le të ndryshoj pra pjesën e fillit, pra le të marr një ngjyrë dhe ta erësoj atë. Dhe kjo ngjyrë do shërbej dhe për ndarjen le të marr një V. Po ta shikoni, ajo pjesa e koordinatës, pra boshtin e x-ave dhe y-ave është pak ka një vit si gri, dhe të bëj hapjen e saj, pra përcaktoj pikën fillestare dhe mbaj të majtën e mouse-it të shtypur dhe nuk e shkëpus, dhe pak a shumë bëj një vit të tillë. Pra bëra thjesht boshtin e x-ave dhe boshtin e y-ave. Le të shkoj tani te pjesa e code dhe të krijoj një sprite. Sprite më marr thjesht një moll. Megjithëse kjo është shumë e madhe, po ndryshoj pjesën e size-it të saj, pra nga 100% po vendos 50. Le tani dhe të filloj me një event që nëse të klikojmë në pjesën e flegut, pra në flamur, kur të filloj, le ta çojmë mollën në momentin e parë, pra le të japim një go to x, y dhe të shkojnë në qendër, pra në origin. Pra vlerën e x-it dhe y-it le t'i bëjmë thjesht 0, 0. Pra x 0 dhe y 0. Nëse klikojmë mbi flamur, ajo shkon në origin. Nëse shikoni me pjesën e previews, pra shikoje, pra shkojnë në qendër. Le të vazhdojmë tani të deklarojmë disa variabla. Pra le të deklaroj një variabël, pra të bëj të pjesa variabël, le të bëj një make një variabël dhe me x-in e madh ose me të vogël si të doni ju, po deklaroj variablin x, që do shërbej për koordinatën e boshtit të x-ave dhe boshtin e y-ave, pra afshisë dhe ordinatën. Le të japim atyre një vlerë, pra le të bëjmë një set my variable, por nuk po i vendos në blok, thjesht po i lë diku më vete. Të njëjtën gjë që bëra për setin e x-it, le të bëj për setin e y-it. Secilat prej vlerave x-it dhe y-it do duhet të marrim vlera rastësore. Pra le të marrim rastësore, por nuk i duam vlerat rastësore midis 1-shit dhe 10-s, por do shikojmë pak se cilat janë vlerat që do marrim në boshtin e x-ave dhe në boshtin e y-ave. Po të shikoni ndarjen në boshtin e x-ave, pra në krahun pozitiv janë 8 ndarje. Ndërkohë 8 ndarje kemi edhe në boshtin e
pra ka unë negativ. Pra intervali është minus 8 dhe 8, kurse në boshtin e y-ave e kemi intervalin minus 6 dhe 6. Pra boshtin e x-ave e kemi minus 8 dhe 8, kurse në boshtin e y-ave është nga minus 6 deri tek 6. Pra numrat që ne do marrim rastësor do jenë midis këtyre dy intervaleve. Atëherë nëse po i vendosëm bllok dhe do klikojmë mbi flamur, do shikoni që molla nuk lëviz, por koordinatat e x-it dhe y-it shikoni që ndryshojnë. Pra shikoni pjesën e sipërme që ato po ndryshojnë. Le të nisim tani të marrim një go to x dhe y, ndërkohë po i vendos edhe më vete po të dua, ku në pjesën e x-it, pra si koordinatat e x-it, ajo të shkoj tek x-i dhe si koordinatat e y-it të shkoj te y-i. Këto janë koordinatat që ne i morëm rastësore. Pra shiko, pra ato lëvizin shumë pak. Arsyeja pse lëvizin shumë pak është sepse ne vërtet po i lëvizim me 5 ose me 6, siç e kemi, por të kuptoni që ndarja e një katrori larg gjatësia e saj është 30. Pra mendoni që është 30. Do thotë që për të lëvizur brenda saj, le të marrim një operator që secilën prej koordinatave të x-it dhe y-it thjesht shumëzoje me gjatësinë e katrorit që kemi. Gjatësia e katrorit është një katror që është 30 me 30. Thjesht x-in ose y-in shumëzoje me 30. Pra, le të themi go to 30 er x dhe 30 er y. Shikoni si lëviz. Okay. Do donim që të gjithë këtë na tregonte edhe rrugën. Pra, le të heq nga pjesa go to x, le të marr një lloj eventi tjetër të pjesa motion dhe të marr një lloj eventi që ajo të më tregoj rrugën. Pra, ajo më tregoj edhe kur niset molla, të tregoj pjesën e zgjatimit të saj. Shikoni se si duket. Pra, mos i them që shko atje, pra shko te vendi, por shko atje për duke treguar. Ndërkohë ne mund ta lëm edhe rrugën sa bëj ai, pra nga 1 mund ta lëm edhe 0.5, pra për të shkuar nga interval në intervalin tjetër, ai le të shkojë me 0.5 sekonda. Ndërkohë kohën e kemi vetëm në dorë për ta ndryshuar. Por nëse do doja ta përsërisja këtë gjë, pra në një numër erësh, te pjesa control mund të marr një repeat dhe numrin e repeatit mund ta ndryshoj sa herë të dua. Pra mund ta lë 5 herë dhe sa herë që klikoj mbi flamur, ajo të bëj 5 lëvizje, pra sa është numri i repeatit. Por do doja që për çdo lëvizje ajo të marrë një pozicion. Ndërkohë le t'ja ndryshoj edhe pjesën e kohës, pra kjo të jetë pak më e ngadalët të shkuarit nga një destinacion në destinacionin tjetër. Tani do doja që kur ai shkon në një destinacion, do doja që më pyesë cila koordinatë është. Pra le të kaloj te pjesa sensitive. Le të marr një pjesë me ask, pra le ta pyes dhe në pjesën e kërkesës le të vendos një farë kërkese dhe të shkruaj pra cilat janë koordinatat e x-it dhe y-it. Pra sa janë koordinatat x presi y. Marr edhe përgjigjen dhe po i lë diku këtu. Do doja që përgjigjen kur momentin do ta marr, do thotë që do vendos x-in presi y-in. Le të marr një join, pra po marr dy join, që ka apple dhe banana dhe po bëj lidhjen e tyre. Por nuk po, pra shikoni pak, ja, po e vendos tek e para kjo. Atëre, në pjesën apple, pra pjesën e inputit do marr do jetë x presi y. Pra vlerën e x-it, pra këtu do duhet që të vendos vlerën e x-it te pjesa e variables, po e marr me drag, vendos te apple, kurse x-it e y-in thjesht do ndahet me një presje. Pra po vendos presje, po e marr me drag, po vendos y-in dhe më pas do më duhet që përsëri tek
tek operator, po marr një operator që pyet nëse është e barabartë. Pra shikoni një që është e barabartë. Ku në pjesën e parë do jetë join me vlerat e saj të XY dhe pjesa tjetër është e barabartë me përgjigjen e saj. Po i lë prap këtu. Tani le ta bëjmë këtë gjë. Le të marrim te pjesa control dhe të marrim një repeat until, do thotë që përsëritet këtë derisa ajo të dalë true. Atëre, le të vendosim në pjesën e kushtit dhe më pas pyesim. Pra nëse kjo është e vërtetë me koordinatat që ne vendosim, pra nëse kjo është true me përgjigjen që ne kemi vendosur, ajo do duhet të kaloj në nivelin tjetër, pra molla, por do donim që kur ajo të dalë true, do doja që ngjyra e mollës të ndryshojë. Le të kaloj në pjesën lux dhe po marr një change color effect. Pra po marr dhe po e ndryshoj për shembull colorin, po vendos 50. Shikoni pak, në momentin që ti klikon në flamur, ajo shkon në një destinacion. Kërkon që ne të vendosim koordinatat e saj dhe nëse koordinatat e saj janë true, pra janë të vërteta, ajo molla të duhet të ndryshojë ngjyrën. Ja, shikoni që u kthyen në jeshile. Por në momentin që ne do kalojmë nga një nivel në nivelin tjetër, ne po i bëjmë një pjesë e kontroll, po marrim një wait, pra le të presim një sekond, pasi ndryshon ngjyrën, por ndërkohë mundet që mbas kësaj sekonde mund të vendosim një clear graphic effect, pra le ta bëj clear atë dhe kësaj t'i bëjmë një kontroll. Edhe më pas bëjmë një wait. Le ta shikojmë. Pra nëse ti klikon, po i bëjmë një full screen, ose s'është problem. Ndërkohë mund të bëjmë edhe heqim nga çekimi pjesën e variablave. Pra nuk do doja t'i shfaqja. Pra kërkon që të vendos koordinatat. Dhe e ndaj me presje. Shikoni, nëse ti klikon, pa jep enter dhe ajo del sakt, rri disa sekonda dhe ndryshon dhe ngjyrën. Ndërkohë vendos këtë gjë, ajo do ta përsërisë sire, dhe përsërisë 5 herë. Në pjesën e repeat until, ajo nuk do lejoj të shkojë në destinacionin tjetër nëse ti përgjigjen nuk e ke vendosur sakt. Ja, shikoni. Pra kjo gjë do bëhet 5 herë. Atëherë, unë po bëj stop. Ndërkohë emrin e projektit të vendosni Rrjeti Koordinative dhe bëni save dhe më pas këtë do duhet ma bëni share. Pra shkoni te butoni share, klikoni në pjesën copy link dhe bëni pjesës copy link. Dhe këtë dërgojnë në Google Classroom me anë të add link.